Ushtrimi 12 në faqen 37. Në fillim të pushimeve në Shqipëri, një turist angles këmbeu 400 pound për 63.400 lek. Në fund të pushimeve, ati i mbetën 8.000 lek, të cilat i këmbeu sërisht në pound në të njëjtë kurs këmbimi. Gjeni në të qindën më të afërt se sa pound mori turisti nga ky këmbim. Në qoftë ju doni të gjeni si fillim kursin e këmbimit, atëherë mjafton që të shkruani 400 pound dhe t'i barazoni ato me 63.400 lek. Gjim kështu se sa lek bën një pound. Një pound do ishte e barabart me 63.400 pjestim për 400. Po të kryeni pjestimin do të vini re se do të dalë 158.5 lek. Pra, një pound është e barabart me 158.5 lek. X pound do të ishin 8.000 lek. Nga shumëzimi kryq, X që shumëzon 158.5 është e barabart me 1 her 8.000. Nga del X i barabart me 8.000 pjestim për 158.5. Nëse do të kryeni pjestimin, do të vini të re se do të dilte 50 presje 4, 7, 3, 1, 8, e të tjere të tjere. Me që se kërkon që ta rumbullakosim në të qindën, atër të dhjeta të qinta, pjesa që do të largohet, në rastin ton nuk e ndryshon numrin sepse shifra pas të qindës është më vogël se 5. Përgjigja, turisti nga ky këmbim do të marrë 50 presje 47 pound.